Policia e Tiranës po verifikon vërtetësinë e deklaratave të 70-vjeçarit Malliq Marku, i cili ekzekutoi me armë komshiun Shefqet Hasa, të enjtën në Laknas dhe plagosi banorin e zonës Besim Keça. Gjatë marrjes në pyetje, i dyshuari si autor ka pretenduar përpara oficerëve të policisë së Tiranës se gjithçka ka ndodhur shumë shpejt dhe se viktima e i plagosur e kishin ofenduar. 70-vjeçari përpara bluve ka konfirmuar debatin që ka pasur me komshiun për gjurmën ku do të kalonin kanalizimet që po ndërtonte ujësjellsi. Sipas Malliq Markut, ai ka kërkuar të sqarohet me fqinjet, por situata ka dalë nga kontrolli dhe në gjak nxehtësie sipër. Ai ka marrë armën që mbante pa leje në shtëpi dhe ka qelluar ndaj tyre. Sipas policisë, autori pretendon se ka qelluar për vetëmbrojtje dhe ka shprehur pendesë për veprimin, por burime nga policia bëjnë me dije se pretendimet e 70-vjeçarit po verifikohen, pasi grupi i hetimit ka bindjen se qëllimi i tij ka qenë vrasja e të dyve dhe se nuk ka vepruar thjesht për vetëmbrojtje. Ekspertiza në vendin e ngjarjes ka treguar se Malliq Marku, i ardhur pak më parë nga jashtë shtetit, ka qelluar me 6 plumba në total, duke vrarë 55-vjeçarin Shefqet Hasa e duke rrezikuar seriozisht jetën e banorit tjetër të zonës Besim Keça, pas debatit që ka pasur me ta për kanalin që po ndërtohej në zonë.